Botuesit e faqeve të verdha shqiptaro-kanadeze njoftojnë se kanë filluar regjistrimet për edicionin e ri 2013-2014. Libri do të dalë nga shtypi më 1 mars. Lutën të gjithë të interesuarit se të dhënat e bizneseve do të pranohen jo më vonë se data 25 shkurt. Për më shumë të dhëna, kontaktoni botuesit me email ose telefon. Bizneseve që marrin pjesë për herë të parë do të ofrohet i përfshirë në çmim edhe punimi i grafikës së reklamës. Merrni pra me njëherë kontakt me fitimin ose ismetin.